Amin. Hoxhë Allahu shpërbleftë, fare imin, e, fitim. Veç pak që ka shkujti se pak pra kuku s'po përgjoni si shqiptar, ti zotri ose zoja. Sa përket punës shqiptarisë, e unë ta mësoj ti shqiptarien. Se 707 vjet të s'më bësh më shqiptar se une. A more vesh? Shqiptar ti s'më bësh më shumë shqiptar se une. A di pse? Se je të full me një epror të ushtrisë çlirimtare kombëtare. Kur a kon koha me triguna dhe mi mbrojt trojet e tona, ju keni hik në Australi dhe keni thi qafën. E ne, unë personalisht, e kam lënë fëmijën tem. 18 muaj i ka pas fëmija jam. Gruaja jeme 5 e 4 vjet i ka pas martesë. Edhe e kam lënë me duart në dorë, në kry, edhe me fustan të gjatë e kam lënë. Edhe kam ardhur kam dal trojeve shqiptare, edhe flas shqipën më mirë se ti. Edhe ti s'e më kallxon mua shqiptari. Edhe nëse më pengon mjekra e jeme, shko ti anko të Skënderbeu atje që e ka mjekrën. Shko anko të Nëna Teresa atje që e ka shemien. Ti më.